Derisa në konfliktin mes Iranit dhe Izraelit ka një marrëveshje armëpushimi, Ministria e Jashtme e Kosovës ka dhënë detaje për shtetasit e Kosovës që ndodhen në Izrael. MPJD njofton se sipas të dhënave të ambasadës së Kosovës në Izrael, atje momentalisht brenda territorit izraelit ndodhen edhe 13 qytetarë të Kosovës, të cilët deri më tani nuk kanë shprehur interesim për evakuim. MPJD njofton se një shtetase e Kosovës ndodhet në trajtim mjekësor në spitalin Soroka në qytetin Be'er-Sheva, ku së fundi u raportua për një sulm. Sipas informatave të MPJD-s, fatmirësisht ajo nuk ndodhej brenda spitalit gjatë sulmit dhe është në gjendje të mirë shëndetësore, derisa thonë se janë duke punuar për realizimin e evakuimit të saj sapo të krijohen kushte përkatëse. MPJD po ashtu njofton se ka përmbyllur me sukses që në ditët e para të përshkallëzimit të situatës, evakuimin e disa qytetarëve të Republikës së Kosovës nga territori i Izraelit përmes Jordanisë dhe Egjiptit. Po ashtu, MPJD ka bërë të ditur se procesi i evakuimit është realizuar në koordinim të afërt me autoritetet izraelite dhe ambasadat e Shqipërisë, Bullgarisë, Greqisë dhe Egjiptit në Izrael. MPJD u ka bërë thirrje qytetarëve kosovarë në Izrael që të tregojnë kujdes maksimal dhe të qëndrojnë vetëm në zona të sigurta. Po ashtu, udhëzon që të ndjekin paralajmërimet e publikuara nga Komanda e Mbrojtjes së Brendshme të Izraelit.